luftrat dhe padrejtësit nuk janë vepra të të vërtetshmeve. Por kjo e fundit nuk vlen për luftrat për jetë, për liri e për shërim. Unë, Zoti Gjyqtar, e kam lexuar dokumentat, akta akuzën edhe këtë shtesën e fundit, dhe më me thanë me bindje të plot, se kam vështirë ta kuptoj edhe akuzën e parë edhe vazhdimin, pasi jam i bindur se veprat e tilla kur nuk kam kryer në jetën e time. Prandaj deklarohem krejtësisht i pafajshëm. Dhe natyrisht kërkojmë që gjyqi të shpëtohet dhe mas në man ka gjatë pa drejtësisht në paraburgim në Shevinigen të Hagës. Ju faleminderit për vëmendjen.